Na krejt e kemi po se qka ka në kuti përveç flakës. Po flaka po thot që nuk tutët. A gërditësh? Varet. Po. Po, valla. Me qka? Aurora. A e gërditësh më? A ka mu gërdit? Po, be, kjo gërditët pesaneve pak ma thjesht, a e li e mo qka keshat. A kom ishti durd, i loj. Po, gjithë që është kemi loj. Hajde ka dole, flakë. Skori, një marimong që të pesho. Po, kjo është për fatë të mirë. Po, do me thonë, nëse marimonga të ka ardhë, këtu i bjenë që ti ki mu gëzu. Po, së ka dënë me na. Oj, ti marimong. Hajt, leje, leje. Jo, më qëfarë. E ku për të me që? Po, me hekë. Po, e jërë që. Po, jo se e shkëllë, dikush është e mirë, mo. Hajde. Okej. Qa me, mo? Prek. Qa kështë? Nuk e di duhesh ti me preke, ma ndemi nga të regu që ka po ndjenë, që ka po duke që është. Hajde një, hajde një. Si, si, si. Hajde urrat. Na i farë veje, veje da i se? Ve? Ose... Jo. Hajde. Tjetër? Qyra. Jo, qyra nuk është po nxere ta shohem. Dhe që pak se pranini farire. Parfumi Rihannës dhe. E qka është për një? Shamponi, shamponi. Po, nxere, nxere, jashtë, lërësh. Okej. Që kjo se është urshit? Po, është tash. Tash? Tash. Po? Okej. Moka. Smoka. Smoka. O, s***. O, s***. Jo, zazem, jo. Inshallah, është e që po me lejtë. Jo, zazem. Gjare ka dalë, ka dalë. Më së mbëpë. O, veç dorën, më se moj shumë rana. Qira, ho. Ajo, zot. Oja, kryma, di. O, këtë dorë. Gjare. Okej. Jo, jo. Jo, jo, jo. O, dhe... O, ani, ani, ku kanë dhe... O, lemu, lemu. E, a din që jetu i qitë shampon për desin. O, lemu. Ku e di, mërë, one, që shë du të mi trajtu këta? O, sh... Zina. O, më falj, të më... Ne, se s'ka dërë. Hajtë, s'kom qa me bo. Ja të që i shite. Hajtë, s'ka me lidhje. Krejtë, s'ka me lidhje. S'ka di që me thonë. Fajem dirit, Floka! Bravo, Floka! Fantastike! A ti loj, këtë du? Hajde, puza, mërdush mi loj! A qo, mërdush mi loj!